Një fitore në klasike ka gjithnjë një shije të veçantë. Tirana ka më shumë se një arsye për të festuar pas suksesit kundër vllaznisë. Një fitore me përmbysje, një fitore karakteri që afron dhe më shumë me titullin kampion. Kryeqytetësit larguan përfundimisht nga gara një tjetër rival. 17 pikë zbesh të ëndër të çdo tifoz shkodran. Kjo është një fundjavë perfekte për Tiranën, pasi dhe rivali i tyre më i afërt Laçi ngjecën në një barazim pa gola përballë Skënderbeut, duke dërguar diferencën në 10 pikë në vendin e dytë. Në këto kushte Tiranës nuk mbehet gjë tjetër, vetëm të menaxhojë me qetësi këtë fund sezoni. Titulli është në dorën e tyre, për këtë është i bindur trajneri Shehi dhe gjithë stafi bardhë-blu. Në dy sfidat e fundit të fazës së tretë Tirana luan kundër Dinamos dhe Kukësit.